Tani, diçka për të kursyer negativitetin që këtu është lum. Sot në mëngjes, mua dhe një kolege time, dita në fakt na filloi ndryshe. Krejt rastisht, takuam një zonjë të moshuar, një zonjë që ishte shumë elegante, shumë elokuente në të folur, dhe që duke pyetur njëra tjetrën se kush ishte ajo që na foli me aq dashamirësi, si zonja e të Partisë Socialiste, nga vetë ajo mësuam që në fakt ajo ishte gjyshja e kolegut Blushi. Dhe gjyshja në fakt që e prezentoj vete. Unë jam gjyshja e Blushit, ati që ju ka trahtuar. Blush, u mund të jem e fundin doshta nga fakti që nuk kemi pasur dhe nuk kemi asnjë raport shoqëror që mund të atosha këtë. Po sincerisht, kur të dëgjoj që flet me kaq negativitet ndaj njerëzve me cilët për një jetë të tërë ke ndarë për ditë veteja, mendime, gjitha me radhë, do të thosha që sincerisht, për para te dhe gjyshes, do zgjidhja 1000 herë gjyshen. Faleminderit.